Prindër që denoncojnë fëmijët e tyre, gjyshër që denoncojnë niprit, gra që denoncojnë bashkëshortët, por dhe antarë të tjerë të familjes që denoncojnë njëri tjetrin për dhunë verbale apo fizike. Problematika e dhunës në familje është një problem që shënon çdo ditë raste të reja në qytetin e Durrësit. Vetëm në 24 orë të fundit, policia vendore deklaroi se vuri në pranga dy shtetas për veprën penale dhunë në familje. Një vajzë vetëm 17 vjeçë mësohej se kishte rënë prej dhunës fizike dhe psikologjike që i fejuari ushtronte ndaj saj, ndërkohë që po dje është shënuar dhe një tjetër rast dhune denoncuar në polici. Specialistët për hetimin e krimeve në stacionin e policisë Plazh kanë arrestuar në flagrancë shtetasin me inicialet Sh.M., 28 vjeç, panues në Durrës, pasi ka ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj të fejuarës së tij, shtetases me inicialet S.Q., 17 vjeçe. Gjithashtu, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Kruj kanë ndaluar shtetasin në kërkim me inicialet G.P., 37 vjeç, banues në Larush, Kruj, pasi gjykata e shkallës së parë në Kruj ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale dhuna në familje. Policia vendore Durrësit bëri me dije se materialet e këtyre çështjeve i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.